S'do. Sabina, rregullo mikrofonin. S'do. Puna tyre. Tani po bën kjo Geraldin. Do të bëhet kjo faktori, do të bëhet kjo. Jo, jo, ajo u Nuk jam unë mas i vend. Unë jam naje. U indinjua shumë, sepse unë e kisha në gojë non stop dhe po thoshte ti e vogël, kemi të përbashkët që ti, unë jam e vogël dhe ajo është e vogël. Po, por harron që la shoqin e vet të ngushtë në balt. Kupton? Bravo, unë jam pak e bat. Rregulloj. Dhe thotë edhe magjistare Dhe po ndërkohë i që bën ka një gjë që ju shenjë bë, këtu. disrespekti. Pikërisht. Pikërisht. Dhe thot magjistare ndërkohë që këtu ka tatuazhin e binjakëve. Ajo, jo unë, s'kam tatuazh. Super, jam unë vetë do kjo. O, zot. Kështu isha unë. Katër Dhe zgjidhet. Patjetër. Unë u thash. Jam ose se është. Unë isha një dhe i mblodha 13 mendje bashk. Që u thash dhe fjalë. Edhe unë ta thash Ju bashkë me s'po mblidheni Nestin. bashkë? Ti nuk ishe aty, bashkë me Stinën, e kemi thënë që bravo qoftë, çfarë problemi keni? Jo, për pos Është kësaj. jo, është diskutuar Është një këtë gjë pjesë, e di tjetër. dhe Sabina këtë pjesë. Që bravo qoftë, edhe kjo ka thënë të njëjtën gjë. Që? Që na mblodhi, bravo i qoftë, domethënë që e Jo, bëri. po prandaj nuk e diskutova. Mirë që Ne nuk po mblidhen, që të më që të bëjnë as bashk, po as të më thrasin. Mblidhuni të gjithë bashkë, këtë u thash, që mblidhuni të tre, të tani të 17 veta bashkë. Dhe më thrisni mua dhe unë do vi. Do ta lirosh ti po u mblodha 17 vetë. Jo, do t'u jap zgjedhje unë. Ua! Sepse e di si është puna, e di si është puna Çfarë zgjidhje do Kristi. ma Unë po rria kështu, po rria kështu. Se kishte dalin kalimi. Të erdhi mundësia po të mbajnë ato vajzat aty në krevat. Ço, ço, Selena, turp. S'pa mbajmë me mbi supet, ma ky Ju pa më jeni mbajmë. mua pe. Ju Po si që i Flir, ti flir, mua gjumke. muhabet kur të vjen ty aty. Unë e ka dhënë muhabet për tjetër gjë. Po mirë, më edhe ne për tjetër gjë po i japim muhabet Po, që ai si ka. nuk vite këtu, këtu nuk të afronte, këtu. Pse e ke Po vënë mirë, më kështu ti? tash.